25 prill është një masakër elektorale, viktima të cilës nuk është Partia Demokratike dhe deputetët tanë. Rezultati ynë flet qartë, besimi, shpresa, që zgjuam dhe bashkuam, pavarësisht prej rolit të paprecedent të krimit organizuar, parave të pistat krimit dhe, si që tha, edhe raporti paraprake ose be odirit, shkrirjes se vijave ndarëse me disë partisë dhe shtetit, nuk ja doli dot të zvoglonte apo të ulte për masat e një bashkimit të jashtë zakonshëm të shqiptarve. Ndaj dhe detyrimi ju një parë është para gjithë shqiptarve, jo thjesht dhe vetëm, para kandidatëve për deputet, apo para militantëve, mbështetësve të Partisë Demokratike që kanë bërë një betejë historike, duke pasur gjithçka kundër dhe ja kanë dalë këtë betejë bashkë me gjithë shqiptarët të rikthejnë shpresën dhe besimin se ky vend mund dhe do të ndryshojë. Thënë kjo, një gjë është e sigurt, ndërsa ne vazhdojmë mbledhjen dhe faktimin e manipulimit të masakrës zgjedhore të 25 prillit, gjithë kamerat dhe mikrofonet e medias lirë do të drejtojnë pyetjet legjitime tek autori i kësaj masakre, tek dyshja, apo mirë themi treshja, Rama Doshi Rakipi. Si i morën votat tre deputetët e Tom Doshit të listës së zezë departamentit shtetit? Si i mori votat Van Gjush Daku i listës zezë departamentit shtetit, bashkë me tre përfaqësuesit e krimit në Durrës, Jurgis Çyrbin e kokainës e Planin Dervishit, me Rahman Rajen e kokainës dhe familjes ti, klanit i kriminal, dhe Ilin Dragji i Avdyleve? Si i morën votat djali i Aqif Rakipit dhe dhëndri Aqif Rakipit, një nga familjet e njohura kriminale të Peqinit? Si i mori votat Aurora Mara e Gent Marës, person kërkim ndërkombëtar për trafik droge? A mund pranoj Shqipëria që nga njëra anë sot mban me krenari trashëgimin e antarësimit NATO gjatë kohës që qeveriste Partia Demokratike në këtë ushtrim të paprecedent ushtarak, mban pra me krenari këtë peshë të përgjegjësi që nga ana tjetër të shkatron themelit e demokracisë? Viktimat e masakrës elektorale janë qytetarët shqiptarë. Detyra jonë është të qëndrojmë fort dhe të luftojmë fort për rikthimin e demokracisë në vend, i cili është një nga kushtet kryesore që bëri të mundur antarësimin e Shqipërisë në NATO dhe është një kusht i patjetërueshëm për të avancuar drejt asaj që kemi premtuar dhe do bëjmë realitet me gjithë shqiptarët, antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo betejë do bëhet në gjitha frontet, mënyrat dhe mundësitë që ekzistojnë, dhe përfundimi i saj do të jetë i qartë: rrëzimi i regjimit Rama Doshi Rakipi dhe kthimi i Shqipërisë shqiptarëve. Faleminderit.